E po sot kryeministrit Kurti ka reaguar zëdhënësi i BE-s Peter Stano, i cili ka ripërsëritur se të gjitha marrëveshjet që janë nënshkruar në dialogun mes Kosovës dhe Serbisë duhet të implementohen, përfshirë edhe marrëveshjen për Asociacionin e komunave me shumicë serbe. I pyetur lidhur me deklaratën e kryeministrit Kurti se nuk do të lejohet të formohet asociacioni, Stano ka thënë se BE-ja nuk i komenton deklaratat e të tjerëve, por theksoi se duhet të bëjmë gjithçka që të zbatohet ajo çfarë është nënshkruar. Kryeministri Albin Kurti në një intervistë për median britanike BBC ka deklaruar se s'do të lejoj formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, qoftë si kryeminist apo në opozitë.